Si dyshon te unë ti je bërë posesive? Se s'mundem të bëj bisedë me dikë tjetër, po duhet jesh dhe ti aty. Ndërkohë që, what the fuck? Ti erdhe dhe insistove që unë të t'jepja një përgjigje dhe unë të thash më të urtë dhe më të butë. Dhe ti e çove këtu, që janë duke e bërtitur. Dhe duke më thënë gjatë gjithë kohës: "Ti flet shumë, ti flet shumë, ti flet shumë", kur unë nuk po flisja fare. Fakti që ti e bërtet në çdo kamerë, heq dhe atletën e përplas për muri, automatikisht ti je i agjituar dhe po, unë e pas kam bërë gjithë të gjënë. Unë dal ajo që e ka bërë këtë gjënë. Kjo është shumë e shëmtuar. Okej, mirë. Ta thash ty, ta dish, që kur ta ulëras, mos u mërzit, okej? E jo fare. As mos ndjej habi, as E jo asgjë. fare. Se s'jam unë këtu me bë kulaça ai, se s'kam lutë menç akoma. Absolutisht jo. Jepi drejtim. Duhet të zbulojmë çik dhe këtë gjën. E Rozanës, po Është çfarë turpi është? atij që e bën këtë gjë, s'është Po turpi im. çfarë është? Ai, më vend që të mendonte për këto gjëra të shëmtuara që vazhdon të mendon, duhej minimalisht O të jeta kishte ime, ardhur të dhe vdes të për kishte ty. folur me mua si burr. Çfarë nuk kupton që ai është në lojë dhe ka mendjen vetëm te loja, nuk i intereson për asgjë? Asgjë nuk do të di asgjë. Kaq pikë muhabeti. Po ne nuk jemi në kopsht, kështu që unë ja thash dje E tekstualisht. di se e kam që parë me kur deklaratat e veta në vend të rrëfimit që si intereson asgjë. Unë ja thash dje tekstualisht, e thash e, o vlla, ti duhet vish më kërkosh falje mua tani, ti nuk më vish mua kështu, i thash, si të vjen me këto sy. Ti duhet më kërkosh Ai, më vend që të mendonte për këto gjëra të shëmtuara që vazhdon të mendon, duhej minimalisht O të jeta kishte ime, ardhur të dhe vdes të për kishte ty. folur me mua si burr. Çfarë nuk kupton që ai është në lojë dhe ka mendjen vetëm te loja, nuk i intereson për asgjë? Asgjë nuk do të di asgjë. Kaq pikë muhabeti. Po ne nuk jemi në kopsht, kështu që unë ja thash dje E tekstualisht di se e kam që parë me kur deklaratat e veta në vend të rrëfimit që si intereson asgjë. Unë ja thash dje tekstualisht, e thash e, o vlla, ti duhet vish më kërkosh falje mua tani, ti nuk më vish mua kështu, i thash, si të vjen me këto sy. Ti duhet më kërkosh falje dhe të thosh: "Danja, në rregull, e kam kuptuar që kam bërë gabim", i thash, jo sa unë zvitha me të kërku falje, atëherë çoj, i thash, lëviz ik, mos më rri këtu përpara. Jo, po ti ke qef me nejt me mua, i thash, unë, erdhe ti këtu, ule ti këtu, unë nuk lëviz nga këtu, se nuk jam çmend tiki, i thash, të bëj, dje e bëra, më tha mua, e po nuk jam natyrë skemash, dje kam qenë shumë e mërzitur me ty, sot nuk është se s'jam, po nuk gëzoj të njëjtin respekt për ty, i thash, Dhe Gjesti. sepse ai mund të e ka aftësinë, e kam Asnjë lloj, e kam fare, kalu vetë, është zero. shumë i ëmbël Zero, ore zero. dhe i besueshëm. Ore fare, Unë e kam po them. unë kam Ore besuar fare. verbërisht ai njeri këtu. Ore fare. Verbërisht.